Qindra dënime me vdekje të shumë figurave disidente të kohës së komunizmit mbajnë firmën e Aranit Çelës, i cili ishte një ndër njerëzit më të besuar të diktaturës. Ai u nda nga jeta këtë të njëjtë në moshën 98 vjeçare. Karriera e tij në Partinë Komuniste nisi në vitin 1942. Pas largimit të pushtuesve në shtator të vitit 1946, ai u emërua në hetuesin e ushtrisë. Mëtej ndoqi studimet për drejtësi në Bashkimin Sovjetik, të cilat i mbaroi në vitin 1953. Me kthimin në Shqipëri, Aranit Çela emërohet në vitin 1958, prokurori përgjithshëm dhe më pas në vitin 1966 e gjen veten në gjykatën e lartë ku merr detyrën e kryetarit. Po ashtu, Çela ka qenë deputet i Kuvendit Popullor nga vitet 1958 deri në 1991, kur dhe u rrëzua regjimi diktatorial. Gjatë detyrës në drejtësinë komuniste, ai ka marrë pjesë dhe ka dhënë vendime për të paktën 650 dënime politike. Pas kësaj, më 3 nëntor të vitit 1993, ai arrestohet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim, me pasojë shkeljen e paligjshme të lirive dhe të drejtave themelore të njeriut dhe në dëm të jetës së personit të parashikuara nga nenet e kodit penal të asaj kohe. Pavarësisht kësaj, doli nga burgu në ngjarjet e vitit 1997, por edhe ky dënim është rrëzuar pasi apeloi procesin e ndjekur dhe u shpalli pafajshëm, madje duke marrë edhe dëmshpërblim.